Loja logikës është kjo. Emen e thot Gjencin një fjalë. Njani prej neve, ose unë ose Gjencin, këtë rast i largojnë antizojset, kufjet, që mos me dëzu, qa thoni jo. Qa thonë dëzuesit. Na e dëzojnë aveç fjallin që e thonë anjoni, ose unë ose Gjencin. Alo. Alo, përshëndetje. Mirë më nxes. Mirë më nxesi. Atëherë, po fillojna, a fillojnë? Munësh. Patate. Patate? Po. Shati. Qyteti. Qyteti, bështërën. Po, okej, qaj. Ke bështërën. Hajde. Dobrluk. Kësh? Dobrluk. Oj, me dhe për këto jo që se në qenë Giza. Po që fërë sot e 700 vjetë se në qenë këto. Hajde, Giz. Furt të dojnë. Ku dole të qaj se? Ti patatës në qaj. Patate vështë nëse është qytet, patate qytet, nëse vështreja se që është vi pa qipse. Vështrem për ta fali, po është ma poshtë. është mes qytetit edhe qajit. A, okej, okay, mes qytetit qajit është vështreja. Po. Okej, okay, atëherë patate qytetit, mësë fshati. Fshati, po. Bravo, të patate. Qytet fshati, po. Po. Qytet patate. Vështre, qaj. Nësë është qaj i zi, që... Po të mire ki. A? Mire hite. Po? Kjo ka thonë dobrluk. Qysh? Qa ka thonë? Dobrluku. Qfar qaj është kjo? Ben për gjen, ajma. A? Ka vështre asat. A pasat një qaj dobrluk? Që, kështu një zi, e po. Kështë gjithë edhe giza kështë. A do gju se këtë rast të kështë ha. Tu. Ja, që unë me nova që i zi, valoj që bë mirë, zi... patate fshati, tha. Po. Qyteti. Vështreja. Vështreja, tha, e thasht qajit që... Që me lijet, po. Po, që i shkan menja këtu. Jo, më noa patate vështre, jo, ti mirë. Po, që, pa, që. Mirë, mirë, po jo, mirë, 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 Gjallë të apoj lartë falë që të ndërës. Hatë ale, mos të gërë. Oke, apo fillojnë a për i natit patate, unë po thëmë domate. Domate e kusje. Oke, në gjyra. E kusje, apë. Përja, dy, i zbanë. A zbanë? Jo. Ngjyra e patates e domates. O, nuk van. Jo, zma dyre. O, jo, nuk van, nuk van. Ngjyra e bukur. Po, ki plat, ki plat. Hajde, okej, okay, hajde, felos ashtu që shëtë të. Unë po tham... natyra e gjelbë. Okej, okay, u kry, hajde gjenc. Mirë gënxas. Mirë gënxas. Falderit për tesën. Ska përse. Hajde, domate. Në gjyra e kuqe. Po, e kuqe është atë. E kuqe. Mirë. Domate e kuqe. Në gjyra. Në gjyra edhe natyra. Do më thonë, qëpa në gjyre më në pas natyra? Jo, jo. Për një maj, jo është ma vonë është kjo, që për mërën të. Sta është diqka tjetër, ka thonë. Qëpa, domate e kuqe, gjyra, do më thonë, aje fjale që ka thonë ty të kashti, me thonë fjale natyra. Po. Natyra është e bukur. E bukur, bravo. A, mirë. Natyra është e bukur. Atër, për domatës... Okej, okay, kërë që i logika. Domatja është e kuqe, në gjyra është e gjyra e bukur, bukur natyra. Ty ka thonë gjyra e bukur. Natyra e... U e kom pasë në klasë, një farë... Mësë të qaj e natyra? Jo. Jo, e tërërëm, tërërëm, tërërëm. E bukur natyra. E qelbërt. Për një me! E gjitha! E gjitha! Natyra e gjelbër!
1-0. A dhe sa do kemë bën ky? Çi kesha të vë. Kur i thashon në zyra atë që po thon e kuçe prap. Bravo! E zat Ginci. Kemi fituar 250 euro. E, sa mirë, e, si shtu kërka lezgjik, a, dobër... Dobër lukër, qa faj. Ku. Vashdojnë e tjetër, ta është giza du të me gjithë. Ne provojnë. 0-38-7-3-7-3-7-5 dhe 0-4-9-4-2-4-2-4-2. Mjeti numër është edhe në Viber, është loja e lezgjikës, një prej lojrave për momentin ma trending në këtë Europën edhe në krejt botën saj përket radios, edhe ne prezentojmë këtu në Get Up Stand-Up. Vesh për juve. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. A, flajta apo shove, a? Valla, për në kapa. Që shëtojmë e këti mjeshtrit ujet? Mjeshtri ujet, e për... Shadri. Hajde, mjeshtri ujet, e... Nime? Po, valla. Shadria. Kush? Sadria. Kush është ai? Mjeshtri ujit. Ja, dush... Mama... Prima për ta ndrej për ta bëj ma të letë se... Ja, ndrej, ndrej. Ta komplikova edhe në pasha zotit. Ma komplikove mu jo ati? Po. Okej, okay, për thom kështu... Piramid. E gjith? Unë po thëm Giza. Shkëtë të tjërë. Zal. Qake, pak? Zal. Zal, apo? Zal, po. Së lidhët me ato që e fati. Zal. I detit. Hajde, Giz. Piramid, Egypt, Giza, bravo, mësha thonë këtë gur, se zal, zal thashone, po. Giza, zal, jo, Giza që aty një fjallë dhëtë me thonë këtë, po dhe që ka thonë, Giza, zal, Sahar, shkretë tira, shkretir, Sahar, po, Sahara, edhe zal, mu s'ka thonë deti kë? I detit! Bravo! Bravo, një, bravo!